10 familje në komunitetin e Tiranë në qytetin e Lezhës kanë protestuar këtë hënë përpara bashkisë së qytetit për mungesën e energjisë. Prej disa ditësh ata janë lënë pa drita pasi rezultojnë debitor. Por banorët thonë se nuk kanë para për të shlyer faturat, pasi ju është ndërprer edhe ndihma ekonomike. 4 ditë bën sot që ja kanë kput komplet lagjes. Ne jemi me ndihmë ekonomike, nuk i përballojmë dot. 80% apo më s'me thonë më tepër e këtij veni, i këtij populli rom e egjiptian që janë këtu. Sot e kanë thënë millit, halo pa halo. Sot Presin jetë përgrëve sociali me lothes një milit, e me qa mi lothes një më një mrabo. Kryetari bashkis ka premtuar se këj problem do të marrë zgjidhje shumë shpejt. Ka ko që kemi fillu komunikimin me OSSH-n, që është institucioni kryesor në marrëdhënien me ju për energjinë elektrike, të gjitha ato të cilet janë në skemën e ndihmës ekonomike, për shkak të pamundësisë tonë për t'ju gjetë punë, ne do t'ju japim leje që të lidhni energjinë elektrike. Por nga ana tjetër, qindra abonentë në Lezhë që në orët e para të mëngjesit janë vendosur pranë zyrave të OSHE, në pritje për të paguar faturat dhe për të lidhur kontratën që do të mundësoj të paguajnë me këste pjesën e prapambetur të detyrimit. Ta hikën e sërëllatën poshtë e për pjetën e së nga kërë kush punë. Kur kush nga ka të nëspikim asë një gjohë? Këna në ndratë tonë, në tjetë e gjithës. Kanë hapë derën të i funit ka dali pari. Që të marë kjusht në mes, herët, shumë herët, në orën 3 mjesit që tu, në atëm ka marë me dhe radën. Ska radë, ska nuk nërëshim punë. E ndërsa, qytetarët vijojnë të shlujnë pagesat, drejtues të OSHE, pohojnë se shumë institucione shtetërore në Lezhë janë debitore me 10 milion lekë.